Faleminderit nën kryetore, unë po e vrej që opozita janë siklet shumë të madhë. E kanë thënë një seancë me na ekspozu neve për korupcionin, po jenë të ekspozu vetëm. Pra ndaj, s'kina që me diskutu ma tepër, këtë po dihet kush ka vjedhë, po dihet kush është korruptu, vazhdojmë ne tu që qeverisim pastër se që jemi duke qeverisur. Faleminderit.